Partive. Mos me marrë veç për vete, Kur t'ju lënë qerat partive, hec puna ma mirë, rregullohen ma mirë, krejt rregullohen. Që aty do që aty do të më. Çka mendoni për këta që thonë, për shembull, mirë kiti, një dy e kanë marrë, e kanë vjedhë, e kanë asi. Ku e dinë o burr këta që kanë marrë, kanë? Sa barka be i ka Ramushi, sa barka i ka Hashim Thaçi, ka i qun ato pare, i hangër tokën, i hangër kodrat. Veç të folë që gjithë njeri. 100 frang i dhonke për Kosovë dhe kemi me qu. E kini një ngjarje një se ma kujtuve, kini një ngjarje interesante për Ramushin, shalë, ke dash më rrok, më rrej me dikan që ta ka sha Ramushin. Ma ka sha, vëlla, në Gjenevë, jem desh më rrej, po i shkon një në Zdeqanit, e miro ai pianist, kish pas pipiva, ama bajagi ka pas do të vetë që jas ishin, nuk desha me bo bela. Jo, dhe një të ka ndodhë në Përzheran, me njënën, po, ta ka kesh, jem konë në aty. Përzheran, po, i tha, asi, thash qyre, thash ketë brinti, thej. E po, është unë, aty Edhe u qu, tani e lëshoj udhën, më në Gjenevë jem konë zarë. Tha, ka hongër pare, i ka hongër 200 hektar tokë, thash, a e konti aty, a? Ku i qoja, i sa barka i ka Ramushi, këta janë shumë interesant. Dhe në jashtë Ramushi është, që deli i thot para televizioneve të keqen edhe të mirën njerëzve. Në që është e vërtet? Qerët nuk kanë bëth, knej folin, knej bojnë qivija, dallavere. Unë e kam një tabiat, ku ta di që e ka të keqen, i thom në sy. Unë i kom thonë si Ramushi. Jo kom thonë, ju du krejtve, po që kjo, që kjo nuk o e mirë. Pik. Po, je shqiptar duhen, ama qa mi bon tash ti, si thej ka i ku të përzihet Prizreni e konga. Nuk ja lishi. Nuk, po, po, nuk ka që u përzi Prizreni, po në përzi punë, ti pe di ku. Po. Mos më shit tash para kamera me fol. Po përzi leshi, ma shkurt. Që leshi, që thash, që thash, në 106 gratë, hesin. Pa ka kena? Po, e ki live, të më thonë. Live, po. Si do të. Normal. Edhe kjo, e, politika jo në Kosovë. Me sopë edhe politikan, shol. Politikan, vëlla, edhe këta viron. Të në unë, po, për ja vërrel. Që pisho, kur pisho, këta ketë, kur dalshin me një katesha, ketë njejta të verdha. Kur dalshin, i shtrëngoshin fytin me kravata. Aha. Hangshin, kurashin, hypa në raport të orë me njonin, ai ministër, para meje një karrik, kur të ardhë, shkoj bliti parfina aty 700 euro. Është për kaj të porë, kitë qeverisë. I rrujti, i mushi gjepat, më vish për këqyri. Edhe, s'kisha mi bo. Thojnë nër dardha, ha dardha, më këtë dardha janë tegra. Tegra. Pe presme edhe Lukën Remzi me përshëndet, me falenderu. Jo, Lukën edhe... Remzi, ku me ditë ka hup, ta shta ka hup. A mund e gjonë? Pa, me natel e gjonë. Po, a? Se kështu navigacion e kështu si ke vnu. Ja, ja, këto e thirri me natel, penaltit. Edhe vjen. Unë i kam punë të mirë, vish inshallah Zoti me shnet. Amen, inshallah e ki po, shëndet, inshallah. Faleminderit që na pranuve, gjypoj. Kosovën kur e shoh mirë, unë krejt i du. Krejt partit politike i du, po kur e pat morë një që ke jem ja lerë, kur e këshisha komën që kaq. Hajde ok, tha po të qëti kon, jo, vëllaj nuk besoj. Mirë o shteti me ta udhëheq, femna, se ja mos, Kosovë, lishë. Liverhall, po. Liverhall të hecë puna. Liverhall, do të më konë. Sha me bo? Shalë që dura, pe presme edhe... Mira të shumë faleminderit. Faleminderit shumë respekt, ha? Po, vjen tash. Po, vjen tash të pe presme me falenderu ato. Po. Shikues të nderuar, faleminderit shumë që na ndjekët. Kjo ishte një intervistë interesante bashkë me Bablukën edhe me grunë e tij, po besoj që keni pas qef edhe dëshirë me po. Edhe unë përshëndes Sadri edhe një përshëndetje du me të dhonën. Inshallah të hec puna dhe të hec shneta sefte. Faleminderit shumë. Ruje shëndetin, mos ber se shëndeti jo në pyetje, paret, pasunia nuk në pyetje. Bon. Unë pare nuk jem një kur, kom pas pare me kese kom bajt. Kom nga ditë e natë mas pare, ama kur është smuva, ra në spital e pash që kur gjë s'ka. Kur hina në operacion, tha heke unazën, e pash në këtë dynjo, s'pas ka kur dole atje në super. Qa me bo jeta, o. Faleminderit, përshëndes Sadri. Faleminderit shumë. Kjo ishte intervista edhe rrëfimi ekskluziv për emisionin tonë Kojshia Show i Bablokit bashkë me gruan e tij. Sigurisht gjithë ju keni pas qef me po bashkë me gruan të e kalu jetën të sheqen një ditë Bablokët edhe sot kem bashkë me neve ekskluzivisht në edhe në intervistë. Vallahi, unë e kom qu jetën Sadri, po m'dokën, tash me thona po hes, me lonë këtë dynjo m'dokën sikur 3 ditë. Shumë u ka dok shkurt, shpejt kanë shku këto vjetë. Qa me bo? Po jam me dorë kamerës që edhe tash me pres me edhe Lukën ja bën me dorë. Se duhet edhe me kallë edhe një cigare, kada ka dalë, përshëndes edhe këtë kamermanin shumë o djali mirë, e du fort, po. edhe ty Sadri me këtë E do fort se të ka qitë pisë ngotit, gjithë. Po dajmë kur e kom këqyrë në studio, kom thonë, shumë kamerën, mu ma lëshe ma mirë. Ma mirë. E posha pi shahira, okej. A pja bën ka me musteqe, a që ki zanon? Jo, se fryma mi ka. Ja, del interesant.